Kudoku që Kështu që është ai i madhe. Mirë, neve jemi këto momente i ftuar i ditë po 20 sekonda sepse më dhem shtëpia në Afro Park. Nuk jam e mirë për masazh, vetëm ma bëj ti mua, ma bëj ti mua se e kam fiksi. Je ti e para. Mirë. Jam ftohtë shumë keq. Ashtu mbështetu se nuk krijon pamje të bukur televizive, nuk është halli që çdo motra me të lëmë. Okej. E ka kapur me aktorët. E ka kapur me aktorët, Claudia këtë kohë. Na ka ardhur një djalë simpatik në studio, është një djalë të cilin... është në gjuhët e sipër, ndoshta. E kemi rrahur shpesh, unë e kam parë. Do të jemi me Kristian Koroveshin, aktor, i cili pas kem paruar edhe me mesatare shumë të lartë shkollën. Cilin nga shkollë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Kristian, si jetë. Mirëmëngjes, si jetë. Mirë. Kristian, për para se të kalojmë të këpyetet që kemi përgatitur për ty, ne do të shkojmë të një insert e do të kemi pas pak. Okay. Ndihesh mirë? Shumë mirë. Ke vapë? Jo. Do të hajë shalin. Pisa ka, Mirë, Kristian, për gjitha ata që nuk i dinin këto detajet e jetës tënde etj., ti ke mbaruar me mesatare mjaft të lartë. Edhe sërish vazhdove që të, domethënë, zgjodhe sërish aktrimin. Pse kjo zgjedhje kur mund të kishe mundësi për zgjedhje të tjera? Së pari njëherë ky inserti më të pëlqeu. Sigurisht që të pëlqen, se të kthehen nganjëherë në ripërjetimin atyre gjërave që kanë kaluar në një të shkuar të afërt, se unë shumë pak vite kam pra, që janë pjesë të atë. E pra, morëm 24 vjetë zbogë. Mirë pra, minë regull, do me thëmë, po prapë se prapë, kjo të bënë nga njërë si kur je shumë i madhë dhe kur shikon këtë gjëra. Pse kam zgjedhur aktrimin? Kam zgjedhur një pasion. Dhe mendoj që jeta e njeriut, e gjatë apo e shkurtër, brënda kohës së vetë, e rëndësishme është që ta jetosh sa më bukur, sa më mirë. Dhe unë kam sa më mirë kuptimin emocionale, po, se sigurisht... Ke zgjedhur pra një fushë ku ti ndihesh vetja jote. Sigurisht, kam gjetur, kam menduar se këtu do të isha më mirë dhe deri më sot nuk më ka dalë aq keq, me thënë të drejtën, sepse e shijoj këtë gjë që bëj, e dua shumë sigurisht, dhe jap prej vetes shumë, dhe sigurisht në të gjithën kohë unë e mbush veten, sepse puna e aktorit apo puna e artit në përgjithësi është ti jep diçka prej vetes dhe merr diçka prej vet, prej asaj që jep apo prej të tjerëve. Kështu që kam gjetur këtë thirrje të brendshme, jo thjesht vetëm referuar shkollës, se shkolla, notave të shkollës së mesme, apo qoftë edhe shkollën e lartë, notat janë një tregues që ti ke mësuar, apo janë edhe si janë tregues, domethënë, kjo është ideja. Sigurisht, kjo s'ka lidhje aq më tepër me pasionin, apo me dashurinë, apo nota është një gjë tjetër. Në Shqipëri kanë vlerë gjithmonë notat, po për mua s'janë fare. Përveç aktrimit, ke menduar që të merresh me një biznes ose të bësh diçka tjetër në jetën tënde? Apo për momentin mosha ta lejon që të fokusohesh vetëm te kjo gjë? Biznesi është një gjë që ende nuk është se e kam shkuar në përmend. Unë jashtë aktrimit apo brenda aktrimit merrem me një lloj që unë e leta quaj vetë në thonjza pak mini producent i disa netve poetike apo mbrëmjive ndryshme të poemës teatrit që e bëjnë në vende të ndryshme të trashëgimisë kulturore apo në objekte muzeale. Kam 2-3 vjet që merrem edhe me këtë lloj lëvrimi të kësaj gjë, duke qenë vetë shumë i dëshiruar për të interpretuar diçka krahemrave të mëdhenj të teatrit, gjej këtë formë duke u bërë vetë në thonjë za biznesmen, le ta quaj, që kuptoj, duke uroj të ardhmat, jo se të stimulosh disa aktivitete, po, e kuptoj. Që mund mbledhësh njerëz. Mirë, në fakt unë doja ta pyesja më shumë si ka nisur pikërisht rrugtimi yt në me teatrin. Ti je pjesë e teatrit eksperimental apo jo? Po, kam 3 vjet që jam pjesë e projekteve të teatrit eksperimental dhe ka nisur fare rastisht. E thënë drejtë, më ka qenë një rasti shumë e bukur. Para 3 vjetësh unë kam luajtur tek Hamleti, një kryevepër e Shakespeare-it e vendosur në teatrin eksperimental nga një regjisor shqiptaro-grek. Dhe një telefonate drejtorit të teatrit kombëtar eksperimental, Kiço Londo, i cili më thotë, të ftoni një audicion, thotë, për Hamletin. Nuk e besova, me thënë të drejtë, thashë talë ndonjë nga shokët e mi të kursit. Se më thotë profesor, se qeshi me shokët. Po ti shkove Kiço, ti e baba. Jo, jo, se folim telefon. Nuk ishte Kiço, ti e baba. Po të malë, me Kiço i unjohëm. Kiço ne kemi pasë, po Kiço është njësh. Kemi duam shumë fort sinqerisht. Kiço Londo vërtet ka bërë shumë gjëra për të rinjtë më tepër në fushën e teatrit. Është dashamirës mbi të gjitha i artistëve të rinj.
Dhe jemi njohur me të sepse veprën e diplomës së Akademisë së Arteve ne e përdorëm skenën e teatrit kombëtar eksperimental në kujtim së vogël dhe atje u njohëm në kuptimin profesional dhe në kuptimin njerëzor me Kiçon dhe ai atëherë filloi të pasi kam fituar audicionin te Hamleti, këtu ka filluar gjithçka. Ka qenë një ëndër shumë e bukur, me thënë drejtën, Hamleti sepse kam luajtur Kra Luiza Xhuvanit. Ka qenë roli i parë femër që luan Hamletin, domethënë ishte një formë eksperimentale. E shfaqjes, Luiza ka luajtur Hamletin si një femër. Dhe un kam pasur Laertin, një tjetër rol tek vepra, dhe këtu më pas Luiza ka qenë si një bekim i karrierës, me thënë të drejtën. Ka qenë si nisje mbar, po them. Kemi marrë çmimin e aktorit më të ri, aktorit të ri, më të mirë në festivalin mbar kombëtar të teatrit shqiptar në Tiranë. Po. Sigurisht që e duam dhe këtë eksperiencë të ndashme ne. Është vlerësim shumë i madh. Patjetër. Sigurisht, është vlerësim shumë i madh, ka qenë një emocion jashtëzakonshëm për mua. Ka qenë sërish, kam luajtur me Luiza Xhuvani në këtë vepër, ka qenë Medea, një tragjedi e antikitetit grek e vendosur në skenën e teatrit kombëtar eksperimental nga një regjisor grek, ku kanë luajtur emrat më të mëdhenj që ka sot teatri shqiptar, disa prej emrave se ka dhe të tjerë, sigurisht Rozana Gnosti, Viktor Xhusti, Alfred Trebicka e të tjerë, ka qenë për mua një nga rolet më të bukura, ka qenë një nga dhuratat e quaj thuajse hyjnore të teatrit. Kam pasur një rol relativisht të vogël, por që u kthye në një rol relativisht të madh për mua. Çmimi ka qenë më pas një emocion shumë i bukur, kur kam qenë atë ditë në sallë që kam marrë çmimin edhe kur jam gjitur, domethënë ka qenë, nuk e di, një gjë. Është vlerësim absolutisht po, kështu që është vlerësim goxha i madh për një karrierë shumë të shkurtër. Kjo është ideja. Vërtet, ka qenë shumë. Gjithsesi, të kalojmë pak në një pjesë tjetër, domethënë jo, po. Jo, më fal, të kërkoj ndjes besi, ne kemi pyetje të tjera, por do t'i japim pak kohën Zogut për të bërë një parashikim siç ja kemi për të gjithë personazheve tona. Mos u trëmb. Jo, mos trëmb. I kam qejf gjë. Dhe pastaj do jemi me pyetjet, fokusohemi sërish tek ty. Mirë, regjia bëjmë një lidhje me Zogun në këtë moment edhe nëse më ndihmon pak të lutem Kristian, me atë shishën tënde, që ta marrësh ti që mos ta kemi. Ma jep mua që mos të të bezdisim. Po, ku je, mo Kristian, ku je? O, Kristian, si u gdhive. Jep i këti, ta Po, mirë u gdhive, mo. Ga je me origjin, ga je. Nga sa u ku prajtë të gjove, nga Korça, fa. Nga Korça, Korça. Bëj një parashikim mirë. Qun jo mëll, qun sa u ku, po si e ka nga sa u ku kjo. Bëj një serenatë. Dëgjo qa shenje ke tjere. Binjakët, ore. O shqiptari im, digjo këtu, gëzuar një për shumë vjetë, tjetë një vitin barë, falemderit. Të shkon, bluza, të shkon. Falemderit, gjdo gjë më shkon, me thëmë. I kam kombinuar, i kam blerë dje kastile për programin, kam shpenzuar shumë, kam li flokët, jam lar, jam shplar, jam depiluar, kam liar flokët, preva thonjë të duarve, jam marë vetën me vetën të. E shasti se fare. Me qëfar e ke kombinuar, të me thonjë të duarve, apo bërë dje, digjo mua, juve tre fëmijeni? Nuk e të gjithë. Tre fëmijeni, thot? Jo. Sa kalama jeni? Po se gjithë, qa? Ore, po, lëre t'ju, po t'pys ty. Dë, gjithë vetë, po gjithë vetë. Digjo, atëhere, pse më bini tre veta në shtëpin tuaj, ose që diskutoni veti tretë? Si e ndronë, mërë si e ndronë. Tani nuk e di unë që të them për qa diskutoni veti tretë është pytja. Për qfar diskutoni veti tretë, thot ku do shëtisni, ku do hani, ku do pini në i gjëtë një. Ska asë një diskutim të tilë është puna njerë, këshu që s'po gjenë gjëtë të tani. Një kjo e dyta, pak pa qef komendon, kush është në qik pa qef që ti e kesi me merak dhe ke mëndin gjatë gjithë kohës të kjë person, që nuk ka qenë shumë mirë me shëndetin. Po me shëndet, këtë ju edhe vetë kam qenë këshu si me pak grip. Ua sa njësh jam, vdekësha o Dajanë si jam, si mua nuk ka o shpirta. Jo, po, unë përndajt kam zirë, që tuat. Nikjo, e dyta, digjo, ti me ndonë për të ndryshuar pak ambient, si kur jam mërzit, pak të do me lëviz disa dit, dhe ta shofë do me thënë që shumë shpejt e ke për ta bërë një rrugë. Êshtë e vërtet? Se sa shpejt apo largë është rruga se di, po këtë dëshirëm për të lëvizur sa dita e kam, kështu që në regull je në rrugë në parashikimi. Ua, nuk ka si mua harë. Jam një... Gjeje ti tani, mos përët mua, gjeje. Ky do të shkoj në një shtetë fqinjë, jo shumë largë, Dajana. Një një orë pak me avion më tra. E gjeti? Italijë, Greqijë. Ua, jam një shi për zë. Pa e gjeti, a do shkosh aty? Jo.
Jam nishi vdek, shanishi jam, nuk kam. Po jo pra se nuk e gjete, thot. Se gjete. A se gjeta. Jo. Asgjë nuk gjete. Ose kuptoj se si të marrë ditë teatri eksperimental. Zoga ky është edhe më i vogël se ty, se ti je 26, ky është 24 vjeç. Ua që kemi moshatar, Sami. Por e moshatara, për e moshatara në gjithë e gjithë. Për këtë rezemra shumë. Je i dashuruar, Kristian? Po, tali, i dashuruar jam në gjithë moment, me gjithë gjithë. Je i dashuruar. Pa, shimo se a fut kotëse. A pra ta shë. Edhe ne dashurim lekun për gjithësi, po. Po, flasim për i dashurim lekun në që në bojë. Dajan, dhe gjokë të zemrën tate. Ky është i dashuruar. Një. I dashuruar? Ky ka 6 muaj që në ditë. Një sekundë edhe thotë zogu. Zemra këtit bën. Pra dikush ka trokitur në portën e dashuris të këti djali. Aha, a, vërtet apo këtë njështë? Ashtë, unë jam njështë, harrasha vërtet. Qëfar të e 6 muaj, qëfar të e se këtë interesantë? Këtë 6 muaj lidur. Ke 6 muaj që zemra jote si ja kam gjetë gjitha për zonë e lakë. E, jam binjak të vla fiksohen, e, disa pa e fiksohen, lesës pa e vetën. Binjak, të shiko, dhe që është binjak dhe kjo gjëja shumë ambigue, o je ndar o je lidhur, se... Po kos, kos i e afruar, zogu, kështu që nge i qudit shumë në vetën me këto parë. Dëgjo, unë jam... A i po që ke 6 muaj që je në një mardhënje me një bajë. Nuk e ka gjetur. O, e kam gjetur, pse gënjen? Nuk e gjete! E kam gjetur! Nuk e gjete! Ore, e kam gjetur! Nuk e gjete fare! Sa gënje ka ky shumë, o Dajan? Po nuk gënje fare, o Dajan! Unë ja gjeta gjitha! Shumë, o Dajan, o Dajan, për e përë në shumë vitë! Dhe gjo, ti saksoja pak, se Kristiani, ty nuk të njevë dhe nuk të kupton. Ti mund të thosh, ke 6 muaj që njevë një person, që shëqërojsh për shumë, që jam njëshi Shqipëris për para shikime. Për qarje halë. Jo, digjo, prit se ja bëjmë pyetje ndryshë. Ha, Kristian. Ha. Je në një marrëdhënie, i dashuruar, duke flirtuar, apo duke njohur dikë? Më qartë se kaq s'ta bëja dot. Po nuk është asnjëra më. Asnjëra nga këto. Je single. Po ç do më thënë. Po ti qe si ne. O Kristian. Kush ka makinë? Kush ka makinë? Kush ka makinë? Dhe në rrugë gjen njerëz plot që kanë makina. Një makinë të zezë, kush e ka? Një person që t'je një. Ua, jam njëshi, Dajana! Mendo pak, mendo. Sa i personi ja ka vonë syrin, do përshë. Dijon mua! Kristiani është i vetëmi personaj që ti, të themi të drejtë, nuk i ke gjetur asgjë. Jo, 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 nuk i thami gjetë. Sa i gjetë që jeni me grip janë gjithë të përgjë. O jetë, unë ja gjetë atë gjitha! Çdo gjë ja kam gjetur. Për djalë nuk e kapet dot. Nuk e kapet dot. E kam kapur, a shpirtu dhe pak se mbase. O jeta, ky nuk do t'i pranoj se unë e kam gjetë gjitha. Ja, ja. Po ky... Mund t'i dhe vërtit kjo që thua ti zonë. Dhe gjo, ky që ka shumë i rezikshëm. Dhe gjo, ti mund t'i zësh syt me dorë, t'u lësh kokët me shtëduash. Ja, ja, ja. Edhe unë ja, ja, ja. Dhe gjo, po të ishe dashi, shenja horoskopi dashi, zogu e ka fiksim dashin, t'kam fiksim, Kristian, shpirti! Po si jam dashi, më familje, më ke fiksim, më si jam dashi. Dijo, o Dajan, dijo zemrën të atë. Po dijo i mi falë. Dijo, ky, unë e kam gjithë gjitha ja për këtë dritë, po ky nuk po pranon ky që ka shumë i rezikshëm. Ja, të vazhdojmë ne me disa pyetet të tjera. Oke, zonë, dhe ke kohë, me dojë. Unë ka marrë në 18. Sa për nga ka arë një mesaj dhe thotë që do kesh 5.000 lek gjobë se ke bërë para shikimi o të dojë. Unë ka marrë në, a, jo, gjobës ma vasi, për me që Dajanës shpirti ti. Jo, jo, si ke gjithë asti gjë, je këtu për falëzore, e s'dit bësh punën. Unë jam njëshi punë nëse ke gabinë. Jo, jo, zogu është suksesi im, kështu që nuk ka shanse. O, zogë. Mirë, e mbyllim me zogën, në fakt Kristian nuk e di se sa jam mësuar me emisionin tonë, por ne përfishemi që të gjithë përjashtuar ato të politikës, ata personazh të politikës, ne të gjithë që kemi të ftuar këtu, kemi lidur pak me zogën për t'i ngacmuar më tepër. Te këty nuk gjeti gjë, i ngeci sharra në gosht, me gjithë atë, a i shkriti u mundua. Kemi nduar në të njëherë të largohesh nga teatri edhe të lëvrosh diku tjetër talentin tënd, ose për shumë këto show televiziv, i ke tentuar ndonjëherë? Sigurisht është një rrugë tjetër, televizioni është një gjë tjetër. Ka një magji tjetër, po teatri ka një magji tjetër. Unë kam disa muaj që jam i angazhuar në një emision televiziv pas kuintave, në kuptimin me... Backstage. Me është me organizimin e emisionit. Në organizim dhe jam asistent regjizor në i Vera Grabockës, në programet që ajo bënë. Është një eksperiencë tjetër shumë e bukur për mua, me thëmë drejten, sepse edhe pse kam baruar aktrimin atje, po lëvroj një loj
tjetër shkolle, në kuptimin një lloj tjetër gjë, është një eksperiencë, është një eksperiencë që sigurisht më bën të mendoj edhe për më tej. Të mendoj më tej në këtë fushë, me thënë drejtën. Mirë, 24 vjeç, më lejo të komplimentoj që je në teatr, përveç çmimeve që ke marrë në një moshë kaq të re, je pra në backstage në një X show ose punon për një X person, ashtu siç e the për Vera Grabovskën, sepse ne nuk kemi probleme të tilla, ne mund t'i themi. E përshëndesim Vera me qira fjala. Dhe gjithashtu, unë e di që Vera na ndjek. E di, unë e përshëndes. Se njoh që 13 vjeç. Gjithashtu je edhe i angazhuar me ato mbrëmjet poetike. Kështu që komplimentet e mia, sepse në një moshë kaq të re po bën shumë gjërat. Por cilat janë projektet e tua në vazhdim, Kristian? Për momentin jam duke punuar në teatr me një rol i cili do të jetë së shpejti vepra, është një vepër e dramaturgjisë shqiptare. Shqiptaro, do me thënë, është vepër e Enver Petrovcit, se Enveri është shqiptar, po i Kosovës. Po. Dhe, është një eksperiencë tjetër për mua në teatr. Enver Petrovci është dhe regjizori i veprës, veç se dramaturgu i saj. Unë kam pasur fatin në teatr, me thënë drejtin, që kam punuar me shkollat të ndryshme regjizorësh, me regjizorë që kanë ardhur nga bota. Kam punuar dyherë me regjizor italian, dyherë me regjizor grek, me Enver Petrovcin, me Kiço London. I kuaj lituanezi? Lituanezi, s'punova unë me lituanezin. Se na u bë ferë një dy muaj. Fiksimi bë ai lituanezi, sepse kush do ak... kush aktor që vinte këtu thoshte, po punoj me një lituanez. Thash në një moment, ore, si e ka emrin ky djalë dhe njëra që më thash, simpatik tha. O, i thash. S'ka rëndësi emrin, domethënë. Jo, jo, po nuk po pyesja për emrin. Ti do të dish se si. Ne pyetëm sa lekë kishte projekti gjëra të tilla. Ti as bjond, as kështu, jam te natyra brune me mjekër, pak thinja, s'kishte lidhje ai lituanezi, po. Po ne me besën s'kemi thinja. Jo, në kam ca po zbukën. Ju s'ju një farën në një po se brunë me mjekë, pra. Unë themi shas në dalin kur. Jo, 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 po po themi lituanezi i shkajt, mirë nëjse. Po, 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 ke një mesaj o Kristian për gjitha ata që të kanë ndjekur. Edhe për gjitha ata të rinë, të cilën, ndërko që ti bën të repun, rinë edhe në për kafe, se je një modelë, Faleminderit. Sinqerisht, ta them Dajana me pasardhi për të gjithë ngacmimeve që bëjon. Faleminderit. Edhe un pi kafe, si të gjithë tjerë. Po gjithë pim kafe. Por që jo, jo, rrim kafe, kuptimi se kjo është pak ka dalë në. Jo, jo. E kam në sensin që fakti për të mos bërë asgjë është ideja. Sigurisht. Mua më lodh qëndrimi në një vend. Jo më depresionon, po më shqetëson. E disa më bezdis mua se ta shim. Po, më bën të ndihem keq, edhe mua. Edhe mua. Dhe një, duke u e pasur ditën shumë të angazhuar dhe të ngarkuar, ka ndonjë moment pauze, një 3-4 orë ose 5 orë, djem pas dite. Për shembull, ka qenë një ditë kështu. Dhe se si më duke një çudi e madhe që thashë, si kam siç po gjendem duke mos bërë asgjë këtë pas dite. Lexoja disa gjëra, por gjithsesi, dhe pasionet, jeta gjithmonë bëhet më e bukur duke u munduar për të. Ky është mesazhi që unë jap vetes së pari, se po sjatë vetes gjën se si ti japësh tjetrit. Unë gjithçka munduam tani prej vetes. Model mbaj gjërat më të bukura, sigurisht dhe më të mira, modelet e suksesit. Por, modeli suksesit ka mbrapa një rrugë të gjatë me vështirësi të mëdha. Dhe e bukura nuk arrihet thjesht. E vështira është ajo që të çon drejt së mirës dhe drejt së bukurës. Kështu që mesazhi i madh është që njeriu edhe brenda vuajtjes së madhe, stërvitja dominon natyrën, thotë Shakespeare. Duke u stërvitur gjithkohon, duke u stërvitur, duke u stërvitur, duke punuar, duke u munduar, vetëm atëherë mund të arrihet diçka. Se bëra sikur jam 800 vjeç që po e them këtë gjë. Jo, mos ka lidhje, është vërtet, është vërtet njerëzore. Këtë ja them vetes çdo ditë. Është mesazh për gjithë ata të cilët sot e shohin botën në mënyrë të tillë që mund të flenë të varfër e të zgjohen pasur. Bota nuk është ideale. Kjo është. Edhe Rome wasn't built in a day, tha, kanë thënë që me kohë edhe. Kristian, na kënaqë. Porë suksese, më të mirat për ty dhe familjen tënde. Të dashur miq, ne kemi mbyllur edhe për ditën e sot me puntatën e ditë e re. Do të kemi sërish nesër në 29 nëntorin ton, festa vazhdon deri atëherë. E çlirojmë apo jo s'ka rëndësi, ne jemi punë. Në vend iku Gjermani i fundit. E ua, ti kur doj.